se këtu në të shumë. Hapit e atë. Nadaj, nadaj. Thotë aty, kur blenë mikrofare, thotë të lejot, kjo, kjo dhe kjo. Po në e futë aty. Ka futë një herë ashtu, unë mori flaka jo. E do si ti dhe i futë beza. Ta i mamë. Ta ma. Do zin të bjezë brënda atjetë. Se dhe i bëjë bezës ta. Ja, la ka për qena jo, i sori. Po s'ty e futë si më rëshim, me që pashme lëvosh vezën mrejna. E këtë si që rao, me zi vezën e kjo rakë. Jo, po me mërë me futë një pullë. Pull shumë fjallë. Edhe si thamë dhe, shiko që di bëj vezë. E thamë dhe shiko që një? Thorë. E, po ti se do li gjenë nga dhoma që kërkoj letrat e bëgjose. E ke vore i kur të një dhoma të shiko. Gjitë dhoma që thamë. Gjitë dhoma që thamë. E, që thamë? E, që thamë? Ma falë nga burë. Ma falë. Zdo ka. Nga të gjenë nga letrat e bëgjose. Doli edhe i gani nga kuzhina kë. Ma që nëtë është ti të sështë me bëj paletë. Po pëse e rëmë kjazë më jo. Që tajmë më të sështë deshe letra. Ti deshe që ti bëshë më le. Hata. Hata. Ma që nëtë shë të ati. Po jo më në kështë më regjore dhe shtyrë në këtio. Sa ti të qënke? Një paletra. Kështë i paletra, i palë domino, tavëll, e në isha, e në eshë i palë kishë në ujë, se nuk i të njëtë. Edhe kërkesë që rëzishtë, ka disa shprejë që me titin qeshim, përse të thjeshtë edhe mënyra si të regonë gjërë dhe si lidhë. Po jashtë dhe tjetë në galatë, se jashtë të nështë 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 të qa ka qënë këtu në Big Brother dhe jam, kam i den dhe nuk e ndëshoj të time, si të tidi që kam të time dhe nuk e ndëshoj njeri. Për mua, Astridi këtu brënda është 100% i vërtet është shumë real në gjëja që bënë. Nuk e ishte adhon kër i të? Jo, i për unë dhe më para, mi e dhe më rada. Edhe të ashtë që i dërë në buqë, kër i shumë. I të të? Më bështë të dhe, u shumë, dhe shumë, dhe shumë. A, si, si. Jo, e kisha për këtë. A, me për këtë për atë shumë, për këtë. A, me të një, e për në të darë shumë. A, me dhe njim ka të darë. E, me dhe këtë e qikë më të darë. Këtë e shikë. A, i së ka më mu që ka që më të shumë. Në, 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 Këtim në dhe shu? Jo, këshu. Kaj shumë shprej, ome? Pa, shprej. Përqim. Nuk mund tjetë tërheqje fizike, as shpirë dërraure. Tjeshtë tërheqje e personit në tërsi. Ka dëshirë të flasi, ka dëshirë të në ketë këshu vërdam në përshpi, me ndajon. Më vjenë më për vëndin tim. I më gëmë primarja, në shumëtitim. Në pikojë një pikë. Jo kaq. Me dalë vjenë në smogë.
Kolla po në një agjenci modës, të mundohen e të hapës ose kryes? Shua? Ha? Shma në dhe? Ose të ashtë pakën që ke leo të pasë në parë, që s'u leo e vetë? Në ashtë pasë më pjekur, të bëhe një agjenci. Nuk ka. Ka përve vetë? Nuk ka këtë. Të kërë e vetë? Ha? Ske, nuk e se kërë. Që? Gjozë dhe bështë, a bështë aman. E kam pas me nduar, mund të temë. Po që... Do të kesh gudzin dhe vullnet, të bësh diçka tjetër, sepse këtu nuk është diçka që nuk është zhvilluar. Edhe është një mundësi e mirë, sepse kur e merrem vetë iniciativën i pari, sepse mendoj se këtu nuk ka, mund të jenë 2-3 agjenci që mund të jenë deklaruar si agjenci mode, por që nuk janë agjencitë me filtra. Çdo gjë që do bëhet në fushën e modës, nëse ti je më i mirë në atë fushë, ti je kanë poshtë të bëjë. Ti je distancë që mund bëhen ato gjëra aty ku ti shum. Nuk kanë shumë. Po gjen një punë mundësi, gjen edhe s'është thonë vetëm me stilista. Edhe me butik, edhe me butik. Stilista si ta ka shumë, po s'ka mundësi më me medal. Se stilista s'është ka. Ja, pra, edhe aty nuk në fa mënyrë trave aty që stilista që intereson. Se çfarë një rrugë, apo janë ato të mëdhej. Ka kur të fusha pa bëra dhe që shikon në horizont. Dhe që vetëm punë do të bësh, nuk është s'ka as të bëj gjën. Po kjo është pozitive për ty. Kjo është pozitive për ty që s'ka është e vlirë. Se po të kishte të gjitha ato pyesën ty si po. Po të ishin kriju të gjitha çfarë. Do ishte një në ndër të shumtë. Po apo. Po të ishin gjithë ishte si Milano. Do shkoj në Milano, do bësh kërkesa aty, atë tjetër njëri për ty. Po edhe ti je ti ke imi ti. Këto? Do t'i e kurasë të? Fut në e ikur, kur t'kesh shko? Se kurasë pa të të dhe e kurasë i bluzën t'ime. Ha. Ka morë modë me i vesh në jetë t'e kurasë me këmë rafje. Me si rafje a rafë, shi? Nuk përdoa, jo me ndirja jo të brek t'e kurasë me. Ha. Ha, t'e kurasë. Se plasëm t'u zi për punë e ikur i sa e... Kërkono për s'ki kosh noqa t'e ikur. Qëllë e bëqu? Unë e kurosë, disa e kurosë, duke të disa e kurosë për jashtë, unë bëqërarë. Po, mështë të jashtë unë këtu, rri. Tu së të vjenë të e kurosë. Je bom bërë veç aty ke e kur i tërditëm, e kurosë, e kurosë. Mi ke o rrumë, batje, tu je kurosë. Do të vjetë i shkuj flakë, Dani. Qa se kështë të Së mund të lasësh me siguri për gjërat e tjera. Atëherë për çfarë vazhdon? Siguria ime përfundon në momentin që mua do ndodhi e kundërta. Deri në këtë moment mund të flas me siguri se nuk kam. Ka pra sen fare, unë kam 100 nuk ka, ti s'ka, po flas me eksperiencën ime. Jam me sigurt që arrit ta bëj një mashkull për vete. Ky është fundi i diskutimit, jo ajo që po vazhdon. Po pra, edhe unë i them, nuk e ke gabim. Ky është mendimi jot. Se jeta ka provuar që femrat te kanë arritur diçka. Në një farë mënyrë jam me DNA arbrit. Mund të jesh sigurt në vetë, po jo për tjetrin. Duhet thuash mund, jo jam 100% e sigurt që arrit. Unë po të kisha dashur, nuk do kisha arritur të pushi aty, po të doja. Si të puthu kështu pa më ka pa mendje më puthësh ti mund po. Pa e. Si një sekond. Mënyrat janë të ndryshme. Si, objekti është i njëjtë. Si mendon? Mund të jetë mund të bëhet sigurt. Po të kishe ta sigurt. E mund të bëhet sigurt. Ne po duam të zgjajë që po të kisha dashur, do të kisha puthur. Me sigurt, pa hile. Me sigurt. Me mendje, pa mendje. Ti thua se sigurt, unë them se mundshme. Kaq, ku ndryshon? Ku ndryshohen kanalizimet? Ti thua se sigurt, unë them se mundshme. Ti e gjeja në rrugën është punë për mua pastaj. Po pra, këtu dalin dy mendime të ndryshme. Ti thua se sigurt, unë them se mundshme. Po. Si po. Po sa të. Ti o si mendon, se sigurt apo se mundshme? Kë. Që po donte mund të puthem. Ti? Ha. 100%? E sigur? E sigur, 100%. Si e sigur, ti qa është qa logike të përdoj? Me dojë kam e siguri ka jo, së të kam e arë. Po jam dhe unë gjojë, po që ka një me që dhe mu, nuk jam e sigur që atë e puta. Ta figuroj unë që puta kisha pa qenë, do të kisha puta. Kemi 2 ditë, edhe do të kisha gjithë dhe mënyrën, edhe do të kisha këtë. Kemi 2 ditë që bëjnë diskutim. Edhe do të kisha këtë. Kam, nuk kam pse a këtë putin në të moment. Êshtë një vajë shumë e kënçme. Êshtë një vajë që bëjë diskutime shumë të kënçme. E tjerë. Por gjithsesi un kam një vajz akoma më të këndshme për mua që është jashtë Big Brother. Hajde, të vjen që do, vjen. Vjen ta do të shësi. Ka pse çik mollë, ka pse çik mollë. E, ka pse çik mollë ti ke. Hajde të pushë çik çik. Po, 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 po. Po, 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 të dua un. E, pita. Ka fund në të dhe rrim të si pema, ty po. Po, po, po. Si shok, për mua dhe ishe shumë i vlerësuar, mikë shumë mirë. Do kisha shumë dëshirë të flisja, të bisedoja dhe të dëgjoja me shumë ëndje. Ndërsa, në një tjetër raport,
nuk do kisha... Qa, puti, mos e thuj, do kisha fare... Mos e thuj, së mbjejnë falës. Një frak. Mos e thuj, Lene, këtoj vetë, mos ma jetë... Jo, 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 po ta them... Mos ma jetë të vetë vrasit e shikë shumë. O, ti, arbër, ta mbërë... Mos e thuj, Lene, nuk duha ta gjë. Jo, jo, po të më këtën, që se po, Lene, du ta gjë, Lene, pëse... 20 vjes, do kisha shumë kuriozitet të përvoj ardo funksionon të një mardhonje me një person si ty. Po, në momentin që... Mos e thuj, duhe, mos e thuj. Jo, jo, s'ka një... O, po, po, shikë, du ta gjë, po. Jo, jo, mos e ime, që ja, jo, mos e arbrit, s'ka një. Po, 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 Po më shëllë duhet prisja në gjithë damarë duhet. Në këtë pikë që janë dhe më thëmë kam një kuriozitet. Mos e thujë gjurë. Lene. Të zbuloj se si në fërë të një mardoni. E fa? Në sëri më të të rishanë. E fa, Poli? E fa, Poli? E fa, Poli? Poli, e fa? Ta, ta, bre, ta qarë. Mos e bini një pikë për damarë. Darbuj dhe të shkon të shumë shumë mirë në një tip femaj që dëri diku është studioze, e urtë, që është e varur nga çdo fjalë partnerit, në këtë rast të arbri, por me një tip tjetër femre, e cila është ndoshta pak më e hedhur, është deri diku e tërheq fizikisht, do t'i intrigohej. Unë po të kisha në mendjen time dëshirë për ta puthur, do t'ja kisha arrit. Kjo është moda e noqes me këtë toalet, shu. Po, i tash këtyre që hajde të bëhemi gjithë këshu edhe në shumë donim një tip sfilate këshu humori për qeshu. Është një gecë këshu. E kam lidhur. Hajde ura, ta prezentojmë si ishi. Ua, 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 tani në eksperiencën ti me disa vreshtare disa vreshtare, ka përdojnë edhe në vresht pas të duar që modele po të më është një vajtë modele ka adhë nga poshtë më sënë disa vjeqare mund të them që kjo ishte ndër stilatët ku jam djerë më, më komode është modelja nga Venezuela që që është Jonida. Shikojmë të prapën dhe saj, në mundë që lëvisim në harmoni me kostumë dhe banjën. Shikoni se shfarë e spirit të lishëm që ka kjo të njës. Kjo do të thotë të tjeva që ju mund keni shumë elegancë, por nuk keni stilin tim. Është stil i veçam. Shikoni, kërkari saj preferuar që pas lëvisë të shpifti sen. Unë vala i do hapë sfilat kur të dalë. Me veshje dhe mija. Shikojnë të dashur dhe shikojnë që kemi dhe dy meshku që janë të mrekulluar nga kjo sfilat. Janë, kam prenotuar, kam paguar një shumë luksi për të prenotuar një vënd në tribun. Për të prenotuar një vënd në tribun, të dashur dhe shikojnë se kam një vënd me vërtet ideal për të shijuar këtë sfilat të tashë në dërë kombare. Ja shikojnë dhe njerë modelen që sa por i këtyre modelen nga Arabia. Është një model me të vërtet sensual, një model me të vërtet seksi. Kam prezentuar shumë Fashion Week në Gjirën për botë, por Fashion Week Big Brother ishte në të vërtet një emocion dhe për mua, një më thënë, dhe sigurisht emocionin me madhë ishte të njëja personalisht dhe dy modelet nga
Venezuela, përkësisht dhe nga Kolumbia. Jemi në Facebook Big Brother, stilisti aktiv në fazë ndërkombëtare për fashion. Në shumë aktiviteti stilimi, në shumë aktivitete në mundë. Në të qunje dhe jetë. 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 I love Big Brother! Woo! Oh! Hajde, DigitAlb, hajde! DigitAlb! Woo! Bravo! E njësh! Njo pun! Ta bon, shoqa ime? Veja i qi kongën s'ka babacun! Veja i qi! A logën përja, a logën! Ka babacun s'aj gotës! E! Ha? Ka me vë! Esi! Poli pak të gjeja, në vërë! Sa t'i dhe? Tini t'i gjej, ma e bëha vërë! Rej, rej, my friends, my friends! Esri, esri! My friends! All my friends. Your friends. I love you. I love you. You're fantastic. Yes. Oh, you can it. Go. Next mall. Next mall. Next mall. I used to talk. How are you? How are you? How are you? Nice to meet you. Oh my God. It's a pleasure. Autograph? Autograph. Yo, the bar with the bar with the bar with the bar. The bar with you. Jemi gjithmonë në afër përfundimit lojës dhe shpresojmë që të kemi gjithë cili nga ne kapacitetet e duara që të mbaj sa më gjallë lojën, të shpresoj të mbaj sa më shumë fantazia. Shush t'i gini tash? Jo, për Polja, unë. Jo, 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 nuk t'ash unë. Kësh t'i gini? Me avasë, më shkosh këtë shpetë. Po. O, e dajmu, e, Polja. Jo, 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 hajde, ajde, ajde, po da pali. Tu e, bërë, bërë. Dojnë këtë më shmejnë atyre. Po, bërë, bërë. Ne, ajde, më se, bëshe gafë, nuk e thotë gjithë. Panga, hajde. Panga? Hajde, për që të më vaf, për... A i që më të maru, ju, për për. Si kërë, se folë unë, në qabët. A më... Nuk jë ndesh, a më u dojsh, bra? Se për? Për s'folë arë, ku t'i në në për të dojsh. Si, s'folë arë. Për në folë arë për dhe. Shka më që të për? Shka më që të për? Këtu, unë. E nuk e jo Hajde së me këna punë në... është regull, edhe të kështë anë e gjë, nuk se vitë gojën, nuk se vitë. Në më bush bëjnë bunë të një. To, a e në asu se bëjë, unë. Kur bëjnë loj, pas një nuk bëjnë me hile, për lalë një e mund të ketë një rast, për do të bëjnë loj me pas të pëtisish në shumë. Dhe kur më bëjnë duke të qka që më se kam bërë, më bëjnë i nalë. Dhe atë Ti me shumë qërëti, më sluj më pek. E ke kajtë pëzdi më sluj. Qa të më të dëshëm? Kur do të qeshëm, ne kur do shti më qeshëm, që dhe pun dëshëm? Në bëjmë më mëralë, se ti ke qërë gjatë gjithë kohët në mu s'ka thënë gjithë Gjuslavje. Me ti të qasë, ti të po të qasë, ti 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 të Po se e këte shumë të nëzishë, me sejtër ti të shi. Lesë o me sejtër, o së lehë unë të ardhëni me mu.
është akat një akot, po në njën përqesh, më stuja k***** jo këto, që në qa mundi më va? Në njën e vetë, e në bëm përqesh, në njën tima, qeshën me mu, në njën se si bëm poli, qeshën me poli, ne gjithë kemi të sa gjëra që bëm që gjithë qeshën për shumë me diska që bëjum, edhe ne qeshën me diska që bëm e, s'ka si gjithë keqë bëm. Edhe u du me ka lukon, edhe u du me ka lukon se nuk përve kua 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 përve Po, po, mirë, mirë. Gjëtë që filon, nga pak, nga pak. Se filon, nga pak, nga pak. Filon për ty, po jo për ne. Se di unë. Që ose me noti që filon për ty, mos nga që të tuj neve. Dhe ta kuptojmë dhe ne që si kuptojmë gjitha i se duke, i me shumë personalin. Se po të shfajim, po më duke të shfajon, që ne mendojmë se kuptojmë, po nga jesë kuptojmë pare. Gjash vete këtu në dy aftë në hila, kome me historin e mukës të shkutë. Kujdes kur të koni me mu është akoma ku. A, kujdes. Shupra, i akoma këngi, kujdes se unë nuk dëroj. A, mirë olëci. Po jo mirë olëci, mirë olëci, shakatë më të më gjithë. Mos i njerë kajqë. Ore, o ke bërë shakati me mua, s'ka bërë njëri, mos u fukë më shakut. Unë me ty, ti me mua, i sot gjithë kemi bërë. Pra, bajnë e ka mu që lusë. Oke, më mërë vështë të një? Një. I arronë gjonate, që ka tre mua, tu kemi bërë mua bete, kemi ndi njëra. Njën si jemi përshtatë, ne është përshtatë e mërë. Gjitha që atë jë dha upë të. Po pra, që fillim? Po pasaj unë uacarova. Të gjohë për një uacarova. Uacarova sepse unë përstojmë, nuk folëm e të vërtetë, nuk folëm. Dhe në? Në thashë gjese, dy, unë, dy, mi. Dhe në në duke si kur folëm. Thashë. Qa në duke si kur folëm, qa deshëm vetë me tonë që si do në zefë, shti do qeshëm qa ka të kije këtu më plakë. Dhe shkollarëm, këte është mu poli, ku me no? Po punit punit po i themo këtine, po qa po? Ne, toshin fajmina fajn. Po mëtona si gjeratës butala, po rrinë të ditëve mu, bëjmë abe serios, që jeshim diskutar me tjetër, kare këtë momenti, i këte e shikolla e ollësit, po mëna? Ja, vlemo këti se funi funi qabë, po nomi se qeshim, po ne të qeshim. Gjithë këna qeshim. Qeshim e poli, qeshim atë. Ka unë në sot u acerova vëtëm për këte, për atë punë. Po jo mëse e ke kap tër ditën ti, sot, të rishe këshu. Tër ditën, Mi pa, është tjetër. Ne jemi 24 orë në lojë. Dikush e përbalan në mi lojën, dikush jo. Për... Gjithës e si... Fajnë është i njimi.